Në ditën e festës e Kurban Bajramit, është legalizuar Xhamia Riza Bajrami në lagje nr. 13 të qytetit të Durrësit. Leje dorëzua imami Xhamis nga Kryebashkiaku Van Gjush Dako. Në këtë ceremoni, përshëndetje dhe drejtori i Aluizit Durrës, Flamur Gjuzi, dhe imami Xhamis e madhe, Muhammed Bilo. Sot, Aluizin Durrës, në bashkëpunim me Bashkinë Durrës, legalizon Xhamin një nga mrekullit, mund themit Balkanit, përsa i përket kulteve fetare. Është kënaqësi për mua që sot në këtë vend të shenjtë, në këtë ditë të shenjtë, të jem unë përfaqësuesi i kryesisë së komunitetit musliman, personi që do ta marr lejen e legalizimit të xhamisë Riza Bajrami. Xhamia e njohur si Xhamia e Plazhit është një ndërtesë unikale në Shqipëri, brenda mjediseve të cilës ka disa salla si biblioteka, mjedise bamirësie e tjera.